hapë negociatën? Baklava turke. Faleminderit zonja kryetare. Zoti ministër, faleminderit që jeni këtu sot për të dhënë shpjegime për procesin negociator dhe për dy samitet. Që thënë vërtetën, unë ju dëgjoj gjithmonë me vëmendje dhe për arsye të gjithë pozicionit që unë kam bajtur më parë. Gjithë qeveria, zonjë ministrat, sekretarët e përgjithshëm që janë administrativ fare dhe kanë punët e tyre për të kryer në ministrit përkatëse, por duhet ishte një takim mes kryeministrit, mes jush dhe mes ekipit kryesor që do të koordinojë këtë proces. U shkri ministria për një arsye, tani shkrihen gjithë individët që merren në këtë proces, vazhdojmë zonjë ministrat ndryshohen çdo 6 muaj. Një strategji e cila ka 2 vjet. Që qarkullon në ministrit tuaja, në zyrën e kryeministrit, dhe që duhet ishte filluar vjej në zbatim. Sepse sot vijemi pa një fakti ku themi kemi vetëm 9 muaj kohë, Shqipëria nuk ka kohë shpejt ta implementojmë dhe gjithmonë e implementojmë gabim sepse asnjëherë s'ka kohë dhe s'ka njerëz. Në kuvendin e Shqipërisë deklaroni se fitore madhe se çelën negociatat. Jo, nuk janë çelur negociatat. Ku para se ju që deklaronte kryeministri koordinator të këtij procesi madhor për negociatat, duhet të deklaronte koordinator një herë për të vendosur pikat mbi i për gjithë ato institucione që janë përgjegjëse mbi 5 prioritetet dhe mbi kushtet që Shqipëria do duhet përgjigjet një qershorin e ardhshëm. Ndaj të unë dua t'ju bëj thirrje që para se të kalojmë tek gjithë procesi i analizës për afrimin e legislacionit, të cilën do ta bëni ju dhe gjithë njerëzit që punojnë për ju në ministri, duhet të merreni urgjentisht me plotësimin e kushteve.